السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أكش أشن روغ متمير سأيت فرد نروغ من الله جبن ويبرة ميرا وتفوت كون يامر المسلمان. عملت بعفوك من نالا كفاه الإثم بدنياه وغفرت إلهي آثاما لمسيء تبكي عيناه عيناه. يا بارئ من يرجى ويرى تفريط جمال. بيبيوتيكا محمد إقبال برسخي أصايت بطون تكست متماتيك فتارة إسلامي. Ajo bën përgatitjen e audio dhe video kasetave me po të njëjtën tematik. Me këtë ligjërat, Hoxha i mirënjohur Zekeria Efendi Bajrami, shpresojmë se do t'ju kënaqë shpirtin dhe se këto fjalë sado pak do të zbusin zemrat tona. Ashtu që me këtë vepër së bashku të fitojmë të mesin Allah subhanahu wa ta'ala. مرحمة بكرم طال وعلاه وانشر من جودك مرحمة بكرم طال وعلاه. يا بارئ لطفك يشملنا الحمد لله رب العالمين. يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، يعلم ما في البر والبحر وما تسكت من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي
قال إنه يقول إنها بكرة لا فارد ولا بكر أوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. صدق الله العظيم. تداشر ظلزر مسلمة. الله جل شانه وجل جلاله مكت آيات كرين أردنان الله أعلم بمراده نيتم ديسا منوت ذا مارم ديسا فرين نن هي نفيال وتا الله ذو الجلال ذن كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام دوك يلوت الله تفوتي بلوت الله تجد ديشن ذا بلوت مشيرشن الله i cili na dalojnë nga gjithë gjallesat, na vlerësojnë mbi gjithë krijesat, na dha formën më të bukur, na boni pjestarë të fesë vetë me pranuar, të umetit më të lavdruar, të pejgamberit më të dashur dhe të qmuar, pra i lutemi Allahu Dhul Gjelal, pas jemi lindë musliman të jetojmë musliman, të ja dërzojmë shpirtin Allahut me iman, me dritën e imanit të në ndryqoj jetën e kësaj bote, natën e varrit dhe urën e sëratit. Të në lecon ditën e mahsherit, të në bon nasip shefatin e pejgamberit, të në bon nasip me pi prej kronit të qautherit, të në izbardhën ftyra tona në adit që shumë ftyra do të nëzihen, në adit që s'ka dobi prej malit asë vladit, por e vetë një dobi do tjetë nga zemra e pastër dhe punët e mira, pra me pastru zemrat tona nga çdo e keqe, Allahu na sip në bëf. Me punu punë të mira, Allahu na mundsof. Nga punë të liga, Allahu na largof. Nga mendime të këqia, Allahu na pastrof. Pra atyre që mendojnë, planifikojnë dhe kur nuk pushojnë, që muslimanve zullum të ju bëjnë, na lusim Allahu Dhul Gjelal që aj me fuqinë e vetë, mbar musliman prej zullumit të zullumqarve, Allahu t'i shpëton. Ndërsa zullumqarët me zvete t'i shkatron. Po ashtu na lusim Allahu Dhul Gjelal që aj me mëshiren e vetë, neve si gjunahqar, pre azapit të gjehnemit të nashpëton, gjennetul firdausin nasip të nebon. Amin. Vlezër të dashur. Jemi në njën e surës e bekuar, suratul bekare. E posa qërish në njën ajeteve që ledzova para jush. Inkuadrohmi me disa fjalë të shkurta, që të hargjëm sa minut nga jeta jonë mjaft të shkurt, duke shpresu nga Allahu Dhul Gjelal, që aj frimarjet tona që hargjëm në këtë vend dhe në këtë moment, Allahu me gjennetul firdaus të nëj kompenson. Vlezër të dashur. Ajetet e sodit të cilat i ledzova para jush, kanë të bëjnë me një ndodhi që ndodhi të beni Israilet, dhe nga këto ajete kjo sure e mori emnin Suretul Bekare, sureja kaptira e lopës. Qka të bëjnë kaptira e lopës? Dhe që është problemi që kjo sure të emërtohet me këtë emën? Vëzë të dashë. Beni Israilet, si të tijmë, për të cilët, mësë te përmi ka folë Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, ja ka tërhet fjurvërejtjen pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem edhe muslimanve, që të largohen dhe të mbrohen nga kurthet e tyre, dhe nga asë një mënyrë të mos i emitojnë ata, nga se kanë qenë nga tres gjitë numër një. Pra, ndodhi është kjo, një plak në mesin e një fisit kishte një djalë, por kishte shumë pasuri. Njoni prej tyre ja mbyti djalin plakut që ta trashigoj pasurin e ti. Pra ja mbyti djalin e vetëm që pasurin tja marin që mos ketë kusht të trashigojt, pra këta ta trashigojnë pasurin e plakut. Pas jem mbytën në mënyrë sekrete, e kërkonjin të gjenjë kush është ai, dhe i than Hazreti Musës, o Musa, ti si pejgamber, gjenje dorasin. Hazreti Musa e luti Allahu Dhul Gjelal që ta gjenë dorasin të zbulon. Allahu Dhul Gjelal tha, o Musa, porositi ata që ta presën një lop. Porositi ata që ta presën një lop. E pse ta presin lopën? Pasi ta presin lopën, me një copë të mishit të lopës së prerë, le ti mshojnë të vdekurit, ai do të ngrihet, do të kallëzoj kush e ka vra. Pra kjo është rasti i lopës, ha? Do të presin një lopë, pastaj do të arepin lopën, do të marën një pjesë të mishit të lopës së prerë, do të mshojnë gjenazes,
ai do të ngrihet, do të kalëzoj kush e ka mbyt. E Allahu Dhulgjelal e porositi Musa in a.s. dhe Hazreti Musa ju tha popullit të vetë, ja kaumi, inna Allahe ja emurukum an të dhbahu bekare, Allahu porosit që ju të pritni një lop. Kalu, e të tehidhu na huzuve? Ato thanë, o Musa, t'ja talësh me na. Subhanallah. Pejgamberi të talët në emën të Allahut. Musa a.s. thot, inna Allahe ja emurukum, Allahu ju porosit. Ato thonë, t'ja talësh me ne, në emën të Allahut. A mund të talët pejgamberi në emën të Allahut? As muslimonit nuk i takon në emën të Allahut të talët. Vëllezër të dashur, shumë kujdes duhet. Ha? E të tahidhu na huzuan, t'ja talësh me nea. Kale, a udhu billahi an akuna min el gjahilin. Tha, unë kërkoj mbrojtje për Allahut, të mos bahem i padishëm, ignorant, se ai që talët në emën të Allahut, a ishë ignorant, dhe s'ka ignorancë ma të madhe. Atëherë thanë, ud'u lana rabbeke yubayyin lana ma hiya. Pra atëherë, masi nuk talësh, masi kjo është e vërtet, se Allahut na porosit ta presim një lop, ud'u lana rabbek. Lutë Zotin tënd për neve, Zotin tënd. Allahu a veç i pejgamberit është? Ai Zota nuk është edhe i atyre? Allahu, a është Zoti ynë vetëm na që vim në xhami? A nuk është edhe atine që rrinë në përçajtore, lujnë shahe dhe domina? E tani thot shkoni atje, lutni Zotin e juaj edhe për na. Kjo është fotokopje e çifutëve. Kjo fjalë është fotokopje e fjalës së çifutëve. Lutë Zotin ti hoxh, ju haxhilerët atje kur shkoni, lutni atë Zotin e juaj edhe për na. Ju ku e keni Zotin? Pash Zotin. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Lutë Zotin tënd të na tregon si është ajo lop. Subhanallah. Musa a.s. e pyti Allahun Dhulgjelal, e Allahun Dhulgjelal i tregon, po nuk e thot këtë në Kur'an, po thot, innehu jekul, Allahu thot, inneha bekaratun, la faridun, wa la bikrun, avanun bejnë dhali. Ajo është një lop, të cilën duhet të aprit një ju, është një lop mesatare, nuk është shumë e re, asë shumë e vjetër. Realizon një urdhin, që një urdhin në vend, fef alu ma të omerun, veproni atë që jeni të urdhëruar, mos bëni shumë pyetje. Subhanallah. O vëllezër të dashur, Allahu Dhulxhelal në Kur'an thot: "La tes'alu an ashya'in in tubdu lakum tas'ukum." Mos bëni shumë pyetje se pastaj bëheni pishmon, ngarkohni. Duke bërë shumë pyetje ngarkohni. A e morë vesh? Hec, puno, mos diskuto shumë. Çka tha ai ashabi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Kur tha sallallahu alaihi wasallam, tha Allahu Dhulxhelal na e ka bërë fars haxhin. Tha, ne ka bo fars haxhin. Njoni tha, a wa kulle amin ja Resulallah. Tha, a për çdo vit? Kush e që i këtë boj e pitja, a për çdo vit? Allahu ne ka bo fars haxhin, shko bo në haxhin edhe usos. Jo, tha, a për çdo vit? Subhanallah, pejgamberi heshti. Tha, ja Resulallah, a për çdo vit? Atëherë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tha, jo burra, një herë në jetë, se të thosha unë po, Allahu do të va bonte fars për çdo vit. Të thosha po. Po i mëshirshëm tha, një herë në jetë. Pra mos bëni pyetje a kështu, a çashtu. Veproni, fef'alu ma tu'marun. Sa lopa është mesatare, as shumë e re, as shumë e vjetër. Merrni një lopë të tillë dhe prenje, kryhet puna. Kalu dhe ulena rabbeke ju bejin lena ma launuha. Ato të tidhen, thanë po, ama lute Zotin ton të nga tregon, qëfar njyre ka ajo lopë? He, subhanallah, që fut? Qëfar njyre? Ho, vezër të dashur, urdrat e Allahut nuk meren shumë me fasad, me njyre, me formalitete. Islami është thelb, islami është shtyll, islami është pun, islami është aktivitet. Nuk merret shumë me ngjyra, me fasada. Na e kemi qef gjithmonë fasadën. Si u bë, çfarë ngjyre, çfarë forme? Subhanallah. Mbashtrohemi me ngjyrë. Çashtu çifutët ishin, na nuk duhet jemi të tillë. Na duhet të punojmë, o vëllezër të dashur. Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Çfarë ngjyre ka ajo lopa? Qala innahu yakulu innaha bakaratun safra'un faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. An e pyeti Allahu Dhul Xhelal,
Edhe pastaj Allahu dhul gjelali të regoj Musa i të alehi selam dhe kia u bjen përgjigjen. Thot, innehu je kul, Allahu thot, inneha bekaratun safra. Ajo është një lope verdh, faki un launuha, in zdrit njyra saj e verdh e bukur, të surron nadhirin, kanë qef të shofin njerëzit, pra është një lope bukur. Kalu du ulena rabbeke ju bejin lena mahije, inne l'bakara të shabe alena. Ja Musa, ja, ja. Zotin tanë pyte dhe njëherë se shumë lopë ka të verdha, të mesatare shumë në nuk dim cilin të zgjedhin. Subhanallah, dhe zërë. A tha Allahu dhul gjelal ju urdhëron të prit një lopë. Shko meren në treg ose në dikund blej një lopë të rëndom, there dhe mos e ngarko vetën shumë. Ha? Allahu dhul gjelal thot fali 5 kohë të namazit. Edhe fali 5 kohë të namazit, fillo prej mëngjesit, thuj bonanie të fali 5 kohë të namazit. Dhe inshallah ja kom dhon besën Allahu dhul gjelal që ma nuk do të lon namaz në jetën time. Kështu thuj, e bonanie të japi zeqatin, e bonanie të kry obligimin tim. Kështu, sincerisht dhe seriosisht, mos u merr me bisedat të cilat qënë në pages të shtrend. Qka ndodhë? Musa a.s. përgjigjen e merë pre Allahu dhul gjelal dhe thot, inneha bekaratun la dhe lulun të thiru l'arda, wa la teskil harthe, musallemetun la shijet e fiha. Tha, Allahu thot, se ajo është një lope fort e shëndosh, as nuk ka lavru, as nuk ka qituj, se kanë pas qituj me qekre, kështu me lopë, me kuaj. Tha, as nuk ka lavru, as nuk kanë dzirë uj që me vadit, ajo është e shëndosh, e paprekshme, e patëmeta, kështu është ajo lopë. Ka lul anë gjitë e bil haki, thanë, tash e ke thonë të vërtetën, po dëri tash a nuk ishe vërtet, po kjo tash kushton shumë, se duhet me gjithë një lopë të tilë, duhet me kërku tash, mesatare, ase reja, ase vjetë, e verdhë, e bukur, që nuk ka lavru, që nuk ka nxeruj, që s'ka hinë zhgjedhë, lopë shëndosh, lopë fort, e tash duhet me gjithë një lopë të tilë, jo që do ti ta marsh, kjo ka mujtë të bësh e në fillim, tash ti ka punë, e kërkun një lopë të tilë, e gjithën të një jetim, të cilit i kish vdek baba, e ja kish lonë vetëm qatë lopë, nona e ti e kish erujtë mirë, po kur shkun të blenë, a ju lipi një qmim të lartë, derisa disa varion të flasin se i lipi qmim që pasi të therin dhe të repin lëkurën e saj të mbushin me ari. Ha? Lëkurën të mbushin me ari. He, që kjo është ajo lopa që e dëshi ju? Që kjo është ajo, ha? A kështu e kërkoshi po? Nuk deshe të bleni? Allahu dhul gjelal tha bekara, një lopë, ju, a kështu është, po si është. E di qka, se nuk doshin të realizojnë. Kërkoshin mos po thotë Allahu dhul gjelal, haj linje pra, ha? Linje, jo, jo, derin fund. Mas ju do një shkoni derin fund, edhe Allahu gjeleshanu do shkoni derin fund, e mbrintën të lopat të cilën u dash të paguin shumë shtrenjë. A dini pse paguin shumë shtrenjë? Se nuk u dakordun me urdhin e Allahut në fillim. Pra la tes elu an eshjain, in të bdu lekum të sukum. Mos boni shumë pi që o musliman, mos ingatroni qështjet, mos u mirni shumë me formalitete, mos u merni shumë me ngjyra, po merni me baza, jo qka është bazament e realizohë. Urdhat e Allahut janë shumë të leta, mos i komplikoni, mos ingatroni, mos kërkoni pytje pas pytje, ta vështirësoni problemin. Pra kështu e vështirësun që i futët, po e pagujten shtrenjë. Me të vërtet e pagujten shtrenjë. E tani kur e gjetën lopën, e pagujten shtrenjë, e murën ato e therën, e repën, e morën një copë të mishit, i mshun të vdekurit, a ju ngrit dhe tha, filonim ka vra. Dhe në vend vdish për sëri. Allahu dhul gjelal thot, këdhali ke juhji lahul mauta. Dhe këtu kishtë edhe një mësim tjetër, që të binden ata se si u ngrit i vdekurit. Sa ta nuk besojshin për rinjallje, dhe shumë njerës nuk besojnë për rinjallje, pra ndaj Allahu dhul gjelal, ju tha që me mishin e lopës së prerë, pra lopa e pa shpirt, qëfar do me thonje ka nëse i mshon me një copë mishi të vdekurit, të ngrihet, me mish të vdekur i mshon të vdekurit, mishi vdekurit e njallë të vdekurit. Ha? Mishi vdekur, lopa e pa shpirt e theru, me mish të vdekur,
i mshon të vdekuri, ngrihet i vdekuri dhe thot, filani më ka vra, dhe i kthehet për sëri vdekjes. U zbulu dorasi dhe ajë nuk ishte drejt të trashigon nga ajë të cilin e ka vra. Pra me këto vëllezër të dashur, mbaron kitë tregim kuranor. Nuk ashtë tregim për të navun gjumë. Kjo është tregim që të marim mësim nga kjo. Dhe Allahu Dhul Gjelal, nga ki rast e quajti këtë sure, suretul Bekare. Dhe në këtë sure janë përmendur që i futët me të madhe. Na shkojmë kështu, shkurtimisht, reshtas që të mësohemi nga këto ajete, nga këto tregime kuranore, e para të mësohemi, të mos i thoni pejgamberit, lute Zotin tanë, që feja nuk është veç e pejgamberit. Feja dhe besimi nuk ashtë një hoxhës. Hoxha mund t'je se i mrami në resht kur t'i ndanë dhuratat Allahu Dhul Gjelal. O vëllezër të dashur, na vim në xhami sa ma herët ma se vapë. Mirë po, nuk mvaret veç nga jo, mvaret dhe nga bindja dhe nga sinceriteti. Ndoshta Allahu Dhul Gjelal, kur t'i danë dhuratat e namazit të gjumas, mund të fillon prej të imami, po mund të fillon të imrami a gjithë që e kalon qantën bazdere, e kalon mësimin ka arë shpejt të falit gjumon dhe shpejt shkon në shkoll ndashti që ati Allahu Dhul Gjelal jep dhuratën së pari osa i cili veç e kam bil dugon shpejt ka arë të falit gjumon me sinceritet me bindje ndashti që ati Allahu Dhul Gjelal jep dhuratën së pari ose që i plaku i cili me shkop dën nga dal me nëzi se ka dal ndashta von kam rrinë se në kam rrinë herët kam vetë si mra pa dje ndashta që ati Allahu Dhul Gjelal jep dhuratën së pari. Pra Allahu Dhul Gjelal shikon një jetin sinceritetin, shikon një jetin dhe sinceritetin dhe seriozitetin. Pra nuk shikon formalitetin, nuk shikon ngjyrat shumë nuk miret me këta. Sikur një njeri që don ta blen një shtëpi, ndashta shtëpia mbrenda është duke u rënu, mirë po ai shikon fasadën, vallahi do ta blejse e pas ka ngjyrën e mirë. Subhanallah. Ajo mbrenda ndashti është para rënimit. Pra vëllezër të dashur, Islami është shtyll, Islami është bazë, Islami është arsim, Islami është ardhmëri, Islami është punë, Islami është shtet, Islami është fakultet. Pra Islami është ai të cilin nuk kemi të gatshëm në këto minuta të numëruara ta shpjegojmë se ju veç e dini, pra të mos mashtrohemi. O do ulena rabbena. O dhe ulena rabbena, lutë e zotin ton, ta lutim zotin së bashku, më të thomi lutë një zotin ju, ha? E pastaj të mos bëjmë shumë pitje, e pastaj të bindemi se Allahu Dhul Gjelal, jo rasisht i urdhëroj ata ta presin lopën dhe me mishë të lopës së prerë ti mshën të vdekurit dhe të ngrihet i vdekurit të dëshmon të gjindet dorasi dhe të mbyllet kjo procedur. Lusim Allahu Dhul Gjelal, ne si ummeti Muhammed, ne si ummeti më i lavdruar me Kur'an, po jo për hatër veç pse jemi ummeti Muhammed, po Allahu Dhul Gjelal thot, kuntum khaira ummetin u kharijet linnas, jeni ummeti populli më i mirë që kanë ardhë nga mbar njërzimi, me kusht të amurune bil ma'rufi, u të nhauna anil munker, të urdhroni në pun të mira, dhe të ndalni nga e keqja, të filoni prej vetvetes, ibde bi nefsike thumme bi mentaul, filoni nga vetvetja, urdhroni vetvete në pun të mira, ndalni nga të këqijat, pra të filoj unë bashk me ju, prej vetvetes, pastaj familen, pastaj shokun, fqijun, miqasin, dashamirin, duke urdhnu në punë të mira e duke u largu nga të këqijat, që Allahu Dhul Gjelal të na jep të mira e të na ruan nga të këqijat. Lusim Allahu Dhul Gjelal, si umeti Muhammed, të jemi ata të edukuar, për çdo urdhër të Allahu të themi, sami'ana wa ata'ana, gufranaka rabbana wa ilejka al-masir, ndëgjum dhe e respektum, nuk ka diskutim, nuk ka polemik, sami'ana wa ata'ana, o Zot, çka të urdhënojsh, në në vend dhe të qënë. Ja Resulallah, urdhënin tonë dhe të zbatojmë, sunetin tonë dhe të praktikojmë, sunetin tonë dhe të respektojmë. Kështu dhe të fillojmë pre vetë vetës, në familje, në shoqëri, më të gjërë, të pastrohet shoqëria, të pastrohet ummeti, të sigurohet ardhëmëria, dhe inshallah, Allahu Dhul Gjelal, për hirtë të besimit të sinqertë,
që kemi në shpirtat ton, Allahu inshallah, nga çdo e keq që kësaj dunjoje dhe ahiretit, Allahu ta na shpëton. Lusim Allahun Xhelal, rinin ton në Islam ta udhëzon. Pleshve ton të jetë jetë të lumtur dhe shëndet të plot. Të varfurit ton Allahu t'i pasuron. Të sëmurit ton t'i shëron. Të burgosurit ton t'i liron. Të vdekurit ton t'i moshiron. Mbar muslimanve në rruzullin toksor, Allahu t'ju ndihmon. Zullumqtarët mes vete helasht i bën. Ela inna ahsan al-kalami wa ablagha an-nizam. كلام الله الملك القادر العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى خاتمهم وسيدهم أجمعين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اهلك الظالمين بالظالمين والكافرين بالكافرين والمنافقين بالمنافقين ونجنا بينهم آمنين سالمين آمين يا رب العالمين اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور يا دار ريحك أين أرباب المدائن والقصور بل يا مفرقة الجميع ويا منغصة السرور يا دار ريحك أين أرباب المدائن والقصور بل يا مفرقة الجميع ويا مناقصة السرور ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا أخي ما لك ناسيا يوم التغابن في الأمور أثنيت عمرك في الرواح إلى الملاعب والبكور أخي ما لك ناسيا يوم التغابن في الأمور أثنيت عمرك في الرواح إلى الملاعب والبكور ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور أين الذين تبدلوا حفرا بأفنية ودور زرت القبور فحيل بين الزور فيها والمزور أين الذين تبدلوا حفرا بأفنية ودور زرت القبور فحيل بين الزور فيها والمزور ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا ولعل طرفك لا يعود وأنت
تجمعني الدهور لا تأمنن مع الحوادث عثرة الدهر العتور ولعل طرفك لا يعود وأنت تجمعني الدهور لا تأمنن مع الحوادث عثرة الدهر العتور ألطف بنا طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل مواقب لله أواب شكور طوبى لكل مواقب